Ministri i Brendshëm Sander Lesha i reagoi këtë të martë lidhur me pretendimet e Partisë Demokratike se ai kishte njoftuar një prej gardistëve që shoqërojnë kryetarin e PD-s për rrezikun që i kanosej Bashës. Nga Vlora, ku vizitoi terminalin e ri të pasagjerëve në port, ministri i Brendshëm nuk përjashtoi mundësinë që të jetë takuar me gardistin, por theksoi se nuk ka asnjë informacion që kryedemokrati të jetë kërcënuar apo se i rrezikohet siguria. Sigurisht jam në vendje të një letre dje që kanë shtruar disa pyetje, por nuk kam informacion që siguria e Bashës të jetë kërcënuar në mënyrë specifike. Puna ime është të takoj me oficerët e gardës, me oficerët e policisë, me këtë punë merrem gjithë ditën. Lidhur me incidentet në Shkodër, ku mbështetës të Partisë Demokratike dhe policia bashkiake tentuan të bllokonin punimet në KZZ-n e ngritur në Pallatin e Sportit, Lesha i paralajmëroi se çdo kush që mundohet të bllokojë procesin zgjedhor do të përballet me ligjin. Nuk kanë atribute për të shtruar forcë kryetarët e bashkive në një vend normal. Atribute force në një shtet ligjor i ka vetëm policia e shtetit. Është absurde, është paradoksale të mendojmë që një kryetar bashkie dele lufton me forcë për të zgjatur arbitrarisht afatin ose mandatin e tij. Në qoftë se do të ushtrojnë veprime të pamenduara dhe jo në përputhje me ligjin, do të ballafaqohen vetë me të. Ministri i Brendshëm theksoi se procesi zgjedhor do të vijojë pavarësisht tensioneve dhe qytetarët do t'i drejtohen kutive të votimit në 30 qershor.